Përshëndetje dhe mirë se erdhët në përmbledhjen javore ekonomike për kontratat CFD. Megjithatë, dollari ka mbetur gjithsesi më i ulët kundrej homologëve të tjerë të hënën dhe të martën, pasi një numër i shqetësimeve gjeopolitike vazhduan të ulin ndjenjat, duke lënë në shesh shpresat për një rritje të normës së ashme nga Fed, pasi inflacionit të optimist të pagave të premtë. Investitorët mbetën të kujdesshëm pas raporteve javën e kaluar se Korea e Veriut po përgatiste një provë raketash me reze të gjatë. Aksionet amerikane kanë qenë në nivele rekord për shpresat e ripërtërishme të reformës tatimore dhe të dhënave të forta ekonomike. Disa nga kompani kryesore kanë planifikuar të raportojnë rezultate tremujore ndër të tjera Citigroup dhe Bank of America. Në Evropë, kriza katalanase mbeti në qendër të vëmendjes, pasi bloku pro-pavarësisë ende po peshonte mundësitë të tij për shpalljen e pavarësisë. Komentet e një antare gjermane e bordit ekzekutiv të BCE-s ishin hawkish, ndërsa ajo bëri një thirrje që BCE të rikthejë vlerët e aseteve në vitin 2018. E gjithë kjo e kombinuar me të dhënat e prodhimit industrial nga Gjermania dhe Italia mbështeti monedhën e vetme evropiane. Kryeministra e Mbretërisë së Bashkuar Theresa May i tha Parlamentit të hënës se do të ketë një periudhë dyvjeçare tranzitore pas daljes së Britanisë nga BE. Por gjithashtu tha se ishin duke u përgatitur në rast se Britania dhe BE nuk ishin në gjendje të arrijnë një marrëveshje mbi tregtinë e tyre e ashme. Kjo po mbështet poundin britanik, që shfaqi një rënje të mprehtë në vlerë javën e kaluar. Ajo tregtohet në 1.3184 të martën pasdite. Shumët e Bitcoin u rritën javën e kaluar për të goditur raportet e reja 6 javore. Raportet të martën se Rusia është duke planifikuar të blokoj qasjet në faqet e internetit të shërbimeve që ofrojnë kriptomonedat nuk kanë pasur një ndikim të madh në kriptomoneda. Ethereumi ishte kryesisht i shesh javën e kaluar. Sekretari i përgjithshëm i OPEC, Mohamed Barkido, tha të hënën se ka shenja të qarta se tregu i naftës po vjen në ekuilibër. Ai gjithashtu tha se ishi në proces konsultime për një zgjatje të marrëveshjes së prerë të kartelit për te marsit 2018 dhe se më shumë vende prodhuese të naftës mund të bashkohen me paktin. Kontejneri i naftës ra nga 2 në 728 në javë deri më 6 tetor njoftoi firma e shërbimeve të energjisë Baker Hughes të premtën. Qmimet e arit të fituara javën e kaluar me kërkesën fizike nga India gjatë sezonit të festivalit dhe importuesit të tjerë të lartë të Kinës. Përveç kësaj, një numër i shqetësime gjeopolitike nxitën kërkesat për pasuri të sigurta. Ju faleminderit në vëmendje.